Vlorës do t'i shtohet një muze për hebrejt. Kjo fal marrëveshjes mes Ministrisë së Kulturës dhe Fondit Amerikano-Shqiptar për Zhvillim. Sipas ministres Elva Margariti, kjo marrëveshje do të shërbejë jo vetëm për të mbajtur gjallë një histori, por dhe për të lidhur dy vendet me njëri tjetrin. Marrëveshja që do të nënshkruajmë sot është jo vetëm një dokument që shënon një gur kilometrik në njohjen e historisë së rrallë shqiptare në vitet e errët të Holokaustit, por është për institucionin e Ministrisë Kulturës që kam nderin të përfaqësoj sot një hap historik në mendësinë e re të krijimit të menaxhimit të muzeve. Por për më tepër i hap rrugën një dialogu që do të lindë një dialog të ri besimi dhe bashkëpunimi me atë komunitet që jetoj fal besës shqiptare. I pranishëm në ceremoninë në shkrimit ishte dhe kryetari i bordit të fondit Amerikano-Shqiptar për Zhvillim, i cili vlerësoj ndimën e popullit shqiptar për hebrejnët. Si në praktikën më të mirë të filantropisë në kulturë në botë, fondacioni do ndihmoj muzeun të ngrejë ura lidhëse me komunitetin hebraik dhe institucionet ndërkombëtare studimore, të cilat bashkarisht do të kontribuojnë në ngritjen e fondit dhe mirëmbajtjes së muzeut dhe do i mundësoj atij të zhvillojë një program bashkohor. Muzeu do të shërbejë si pikë qendrore kulturore dhe synon të shndërrohet edhe në një destinacion për turistët.